Në Tiranë, organizatat që kujdesen për të drejtat e fëmijëve publikuan të dhëna të reja shqetësuese për vështirësitë e jetesës së tyre. Qendra për të drejtat e fëmijëve bëri të ditur disa mira denoncime për dhunë nga vetë fëmijët në shkollë dhe në shtëpi. Ndërsa organizata Save the Children thotë se rreth fëmijëve nuk regjistrohen në shkolla, por buxheti për arsimi është më i ulti në rajon, vetëm rreth 3%. Korrespondenti Iliana Golli njofton nga Tirana. Gjendja e vështirë ku jetojnë dhe mësojnë aktualisht fëmijët në Shqipëri pasqyrohet në të dhënat e fundit që sapo kanë publikuar organizata Save the Children dhe qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Duke marrë shkas nga fakti që dy Nobelistët e paqes u shpallën këtë vit, një fëmijë dhe një arsimtar, për përpjekjet e tyre kundër shtypjes së fëmijëve dhe të rinjve dhe të drejtat e gjithë fëmijëve për arsim, organizata Save the Children edhe në Shqipëri si kudo në botë i bëri thirrje qeverisë të kushtojë më shumë kujdes shkollimit të fëmijëve. Shpenzimet publike në arsim përbëjnë vetëm 2.8% të prodhimit të brendshëm bruto, më i ulët se në të gjitha vendet e rajonit të cilat japin dy fishin. Ka një lidhje midis rritjes së indeksit të varfërisë në Shqipëri dhe rritjes së indeksit të disparitetit të ndarjes shoqërore me problematikat që kanë fëmijët me të drejtat e tyre, sepse janë pikërisht ata fëmijë të cilët i përkasin grupeve më të varfra, vulnerable, të cilët po i humbasin dhe disa të drejta që ndofta i kanë pas më parë, se ishte më e thjeshtë për t'i realizuar. Lëvizja e fëmijëve brenda vendit ka sjell problematika shumë të mëdha me ofrimin e shërbimeve. Arsimi mbron fëmijët nga puna, abuzimi dhe dhuna. Studimi i parë kombëtar mbi punën e fëmijëve vlerësoi se janë të punësuar rreth 8% të fëmijëve të moshave 5 deri në 17 vjeç. Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve dhe linja 1611 publikuan të dhënat vjetore mbi denoncimet e dhunës nga vetë fëmijët. Grupet kryesore janë dhuna fizike, dhuna emocionale, seksuale dhe neglizhenca. Nga raportimet e marra, për sa i përket dhunës ndaj fëmijëve, ne kemi 3643 raste të denoncuara ose ndryshe të raportuar nga vetë fëmijët dhe adoleshentët anëmban vendit. Ngelet një fenomen mjaft shqetësues, pra le të themi dhuna vazhdon të jetë prezente në mjedisin ton familjar, në mjedisin shkollor, pra vetë fëmijët raportojnë që jeta e tyre nuk është më e sigurt. Ata ndeshin çdo ditë situata të dhunës në familje, situata të dhunës në shkollë, por gjithashtu dhe situata të dhunës në komunitet. Studiosit e organizatës thonë se fëmijët shqiptar dhunohen fizikisht dhe emocionalisht, por po aq i godet edhe në vlerësimi. Ato thonë se kërkesat kryesore mbeten një kujdes më afatgjatë ndaj fëmijëve, sepse policia kujdeset për ta disa ora apo disa ditë, por më pas nevojiten struktura që t'i mbrojnë nga dhuna dhe t'i përfshinë në jetën e zakonshme. Po vjet në lëvizje një plan ndërhyrje, le të themi më afatgjatë për ta trajtuar një rast, dhe po vijnë njerëzit e duhur aty ku vërtet ka nevojë për ta menaxhuar, për të identifikuar, për t'i dhënë një plan ndërhyrje afatgjatë trajtimit të rastit. Megjithatë, është shumë e rëndësishme të theksohet dhe buxheti për fëmijët. Ne shpeshherë kemi ngritur si një lloj problematike që nëse ti nuk ofron shërbime, mbështetëse, alternative, atëherë nuk mund të zgjidhet situata. Nuk ka se si mund të zgjidhet një situatë nëse ti nuk ofron një shërbim mbështetës. Drejtoria e organizatës Save the Children, Anila Meço, thotë se mesatarja e viteve të shkollimit për fëmijët në Shqipëri është vetëm 10.8 vite shkollimi formal dhe kjo e rendit Shqipërinë në vendin e 119 nga 178 vende të botës. Ndërkaq përqindja e fëmijëve që nuk janë regjistruar asnjëherë në shkollë është rreth 5%. Fëmijë rom janë më të privuar për të ushtruar të drejtën e tyre për arsim, pastaj vijnë fëmijë me aftësi të kufizuara dhe në fund fëmijët e varfër të zonave rurale. Save the Children merr shkas për t'i kërkuar, t'i bëjë thirrje qeverisë që të mbrojë çdo fëmijë nga shfrytëzimi ekonomik, nga kryera e punëve të dëmshme që cënojnë edukimin, shëndetin, të ardhmen e tyre, zhvillimin e tyre social. Të fuqizoj dhe të mbështes familjet për të krijuar një ambient sa më të shëndetshëm dhe të sigurt për fëmijët. Të investoj në struktura, sisteme dhe programe arsimore, qofshin formale, qofshin jo formale, për të rritur aksesin, vijushmërinë dhe përfundimin me sukses të arsimit të gjithë fëmijëve. Fëmijët konsiderohen nga organizatat jo qeveritare si shtresa që ushkelen më shumë të drejta në shoqërinë shqiptare. Diskriminimi i fëmijëve dhe dhuna ndaj tyre është një fushë e gjerë që meriton kujdes dhe fonde sociale të vazhdueshme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli.